Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu te cedve lezer. Ashtë prej sunetit pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem që kur e vorros mi dan i kan me bo pak sabër që shkarë në hadithet pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem tere sa pritet një kurban i madhë. Pse? Se qaq ashtë aj intervali kohor tek tërë sa i jep logarit për para me laqeve të cilat vinë tash me morë në pytje. Pytjen e partë të cilën dhe thot ja parashtërojnë, është kush është Zoti jotë. Qaj shka din me thonë se Zoti jem është Allahu, te kalohët të pytje e dytë. Kush është pejgamberi jotë. Qaj shka din me thonë se pejgamberi jem është Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, atëherë do thot virë një urdhën, mi u qelën një dritare edhe me pa venin e vetë në xhenet. Koha në varë ka dallim prej kohës tonë. Dietartë në për librat të cilat folin do thot për çështjet e varrit, e kanë përmendën sikur koha e berzahut. Sa është ajo kohë? Ajo kohë është sa prej ikindijës tek tërti në akşam. Nëse prej i këndijës të edhe në akşam vjen një musafir i mirë, shumë shpejt ka përcen vakti. Ama nëse prej i këndijës të edhe në akşam dush me nejtën për para derës e gjukatës, apo me nejtën për para derës operacionit që apo shpëton një afur mi jatë apo jo, dhe thot nuk harrohet edhe anë shumë e gatë. Për këtë arsye pra lusë Allahun Dhul Gjilal që kësaj motrës tonë këtë qëndrim në berzah mi a botë të lehtë duke e pa vendin e vetë në xhenet. Pse po e thamë duke e pa vendin e vetë në xhenet? Se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka përmenë dhe ka thonën vetë një kojshit. Nëse kojshit dëshmojnë që akon bërri mirë, edhe të Allahu ashtë i mirë. Po nëse kojshit dëshmojnë që akon bërri keqë, edhe të Allahu ashtë i keqë. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem kur e pa një gjenazë të ardhë, edhe shokët e tina dëshmojshin për të mirë, tha vexhebet, ju bo farz. Pasta e pa një gjenazë tjetër duke ardhë, dhe shokët e tina folën keq për ta, edhe për ta tha vexhebet, që ka dhe me thonë ju bo farz. Atëhere vetën shokë qysh edhe për atë mirin ju bo farz, edhe për këtë qetrin ju bo farz, tha pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, për atë mirin ju bo farz gjeneti, ndërsa për këtë keqin ju bo farz gjehenemi, se Allahu Dhul Gjelal juve ju kalon dëshmitart njerëzve në si përfaqin e tokës. Për këtë arsye pra, dëshmit e tona janë ata për të cilët do thot na thojna për dikan që janë gjenet li, apo thojna për danikan isha Allahu Dhul Gjelal e më shiron. Pse se dyrët e gjenetit edhe gjehenemit janë në dorën e Allahut, atina i kosh mi fal, isha Allahu Dhul Gjelal në banë prej tinve. Por janë disa shenja dhe janë disa nishanet të cilat do thot e tregojnë për fundimin e mirë. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, në veçanti do thot për gratë. Një gruje e cila e ka njoftën Allahun për Zot, edhe e ka ditë Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem për pejgamber. E ka falë namazin edhe e ka gjinu Ramazanin. Edhe akon nën itatin e burrit vetë, teri sa nuk ka dek, mes sajna edhe gjenetit, është veç vdekja. Qatë moment që ka vdek, është pi banorve gjenetit. Ashtu që lusë Allahun Dhul Gjelal, për këtë motrën tonë mu bo pi banorve gjenetit, se e ka njoftë Allahun për Zot, e ka ditë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem për pejgamber, akon prej grave shka ka falë namaz, ka gjinu Ramazan, e ka bo haqë, e ka lexu Kur'an, edhe ka bo vepra të mëdha shumë, e akon nën itatin e burrit vet, deri para një tre muajve nëse nuk e gaboj. 40 ditë. Ashtu që lusë Allahun Dhul Gjelal mi a pas pranu këto vepra. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, një gruje e cila i ka dy lindje, të Allahu Dhul Gjelal e ka derejën e shehidit. Lusë Allahun Dhul Gjelal të gjitha këto vlera, të cilat i ka përmen pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, që Allahu Dhul Gjelal bia pas shumë fishu veprat e mira. Vlezër të dashur, thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, men lem jeshkuri nase, lem jeshkuri la.
çaj i cili nuk din mi thonë falinderit njerëzve, nuk din mi thonë falinderit as Allahut. Unë pra sinqerisht po i përcjelli selamet prej familjes të ngushtë rahmetlikës, shumë falinderit të gjithë juve, të cilat do thotë i keni bërë këto hapa për më ardhë edhe me i bërë shoqërinë në këto momente kur është në pyetje xheneti apo xhehenemi i sajna, lutë Allahun dhul xhelal më shpërblyj. Shpërblimet i ka përmend pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në hadithin e tij ku ka thonë, çaj që ka fal namazin e xhenazës e ka sevapin sikur me pas dhonën kodrën e Uhudit sadaka me altan. Ndërsa çaj edhe i cili e përcjell tërë të vorret, sikur çka kemi ardhur këtu prej gjitha anëve shqiptarijës, e ka sevapin sikur me pas dhonën dy kodra të mëdha sadaka me altan, lus Allahu dhul xhelal me u pas shpërbly. Po ashtu shfrytëzoj rastin me i përshëndet të gjithë kolegët e mi, haxhilert edhe të gjithë juve vëllezër, duke lutur Allahu dhul xhelal që secilin hap që e keni bë, më hapa shkruajt nga një sevap të madh pin tok tek tetin qiell, edhe secilin hap tjetër që e keni bë, lus Allahu mbas parë herë mu, pastaj juve me na fal gabime se nuk ka një herë pa gabime, edhe lus Allahu me qenë nën mbikëqyrjen e tina tek tetë sa mos shkoni nëpër shtëpitë juaja. Edhe një herë falënderit për kohën çka e keni ndarë për marrë dhe me bë lutje për motrën ton, inshallah Allahu dhul xhelal ju shpërblen me xhenet. Esselamu aleykum ve rahmetullahi berekatuhu të gjithëve. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir recim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi alladhi qala fi kitabihil kerim kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين الذي قيل في شأنه إنك ميت وإنهم ميتون وعلى آله وأصحابه الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون فالندريم الرافدريم تتاكوين الله جل شانه إتسلن قرآن فاملارد كثان جدو شبير تتشيف ديكين باستاي تكني دو تركثيهن. Salavatet dhe selamet tonë e dërgoj Muhammedit alaihi salam, të cilin Allahu e dërgoj më shimë për mbani njerëzin dhe cilët i është thënë, ti do të vdesësh edhe ata do të vdesin. Edhe mbi familjen e tij dhe shokët e tij, të cilët kur i godiste ndonjë fatkeqësi thonin, në emrin të Allahut edhe tek ai do të rikthehemi. O Allah krijues i gjithësisë, po të lutemi nëpërmjet emrave tuaj të bukur e cilësive tua të larta, që Kur'anin e madhrishëm ta bësh dritë e gjoksave tonë. Larguaj të dhëmeve dhe pikëllimeve tona. Bërat u zuz për ne në këtë botë, ndryshuos dhe shoqëruos në varre tona dhe ndërmjecuos për ne nesër në ditën e gjykimit. O Allah, këtë robresh tënde të cilë ne sot ty ta dorëzum, dhe e cila ka nevoj për falin dhe mshirën tënde, po të lutëm o Allah në përmjet falis dhe mshirës sate që të kesh mshirën dhe ajsaj. Të lutëm o Allah që gjdo vejë për të mirë të cina ka veprun në këtë botë ja shumë fishosh përblimet për to. Të metat e saj ti mbulosh dërsa mëkate tona dhe të saja të najfalesh. O Allah, shtu si që përforcove në këtë botë me besim dhe fjalin La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, përforco tani kur do të vinë me lektë të ta marim pytje, cilë është zotë ytë, cilë është feja jotë dhe cilë është pejgamberi ytë. O Allah, i alehco që përgjigjet e sajtë e jenë, zotë i mështë Allahu, feja i me islami dhe pejgamberi Muhammedi alaihi salam. O Allah, të lutemi që varrin e sajtë ja ndryqosh dhe t'ja zgjerosh. Bërat një kopsh prej kopshteve të gjennetit e kursës i grop prej gropave të gjehenemit. O Allah, bre shpirtin e saj të gëzuar, logarin të lehtësuar, dhe ja mundëso që libri veprave të mira të vijen nga krahu i djallët e kursës i mra pa shpine as nga krahu i majtë. O Allah, të lutemi që familjarve të saj të adhurosh durimin, që me durim të përbalojnë këtë dhembje cili ka kaplu ata dhe bëri që ata dhe ne të jemi të zuar në rrugën tënde edhe pas dekës e saj. E kur do të vime dhe të bahemi si kjo motër e jona, na mundëso që fjala jone fundit në këtë botë të jetë, La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. O Allah, ti që bujaria dhe fisnikria jote kanë të i kalu gjdo bujaria dhe gjdo fisnikri. Ti cili përmes të dërguarit të në kemsu se si duhet i ndërojmë fëqinjët. O Allah, nuk ka kur që i ndërojmë fëqinjët e vetë më mirë se ti. Pra ndaj kjo motër e jona sot ka në fëqinsin tënde. Po të lutemi Allah në përmjet bujariz në fisnikris tënde, që të pranon shqisin tënde në formën më të mirë. Trajto me mëshirën tënde të paku fish me omë shiruës. Mos e let vetmuar as të pikluar, shoqëroj me shoqërinë e pejgamberve, njerëzve të mirë edhe dëshmorve, dhe na mundëso që vend banimi ynë, i saj edhe i banorëve këtyre varrezave prej besimtarve të jetë gjenneti Firdevs.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.